Simpatizantët e drejtues të Partisë Demokratike janë bashkuar ditën e sotme në një aktivitet festiv ku ka marrë pjesë edhe sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Arben Ristani. Në fjalën e tij ai ka theksuar se largimi i Partisë Socialiste nga pushteti është një domosdoshmëri kombëtare. Simpatizantët e drejtues të kësaj force politike u bashkuan në një aktivitet festiv ku mori pjesë sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Arben Ristani, deputetja Liliana Elmazi, kryetari i ri Degës Gramoz Nazaraj e të tjerë. Ristani në fjalën e tij theksoi se largimi i Partisë Socialiste nga pushteti është një domosdoshmëri kombëtare. Sipas tij, në 4 vite u rrit krimi, kanabisi dhe mungesa e investimeve për zhvillimin e vendit. Lungomarja po kthehet si legjenda e Rozafës, e cila ndërtohet ditën dhe prishet natën, vuri në dukje Ristani. Ndërsa kryetari i Degës së Partisë Demokratike Vlor Gramoz Nazaraj theksoi se Partia Demokratike tani lufton me oligarkët dhe kjo luftë duhet fituar që të fitojë Shqipëria. Ky 26 vjetor del nga klisheja e festës. Realiteti i këtij qyteti e kërkon këtë. Kjo festë është edhe angazhim. Është përgjegjësi për të sjellë ditë mira e të gëzueshme për të gjithë. Ky vit na jep mundësinë. Ky vit elektoral është specifik. Ne nuk kemi garë me të majtën edhe programet e saj. Ne kemi garë vetëm me oligarkët. Betaja jonë është ajo e qytetarëve. Ne jemi me qytetarët. Çfarë është bërë për ta quar më tutje tregtinë në Vlorë, punësimin në Vlorë, biznesin në Vlorë, në përgjithësi zhvillimin e qytetit në Vlorë? Një lungomare që është bërë legendë, besoj, është bërë si kalaj e Rozafës që ndërtohet ditën dhe prishet natën dhe s'mbaron kur. Një vend ku me erdi keq para pak kosh dhe një djalë i ri humbi jetën për shkak të arrogancës, për shkak të pandjeshmërisë që kanë këta njerëz dhe që vjen nga lartë poshtë. E tillë është gjendja, shumë e keqe është gjendja, dhe ardhja e Partisë Demokratike në pushtet këtë herë është nevojë kombëtare. 26 vjetori i Partisë Demokratike vjen në një vit elektoral sipas demokratëve, në një vit ku duhet larguar sipas tyre keqçeverisja e Partisë Socialiste dhe kthimi i shpresës së humbur tek shqiptarët.